Komuna e Ulqinit meriton të drejtohet nga një lider i ndershëm dhe punëtor, që përpiqet në mënyrë të palodhur me përkushtim e integritet. Komuna Soni takon për kryetar një kuadro karizmatik, i mirë kualifikuar, që ka aftësi menaxheriale të dëshmuara dhe që ka arritur suksese në çdo fushë të jetës. Komuna Soni duhet një profesionist që respektohet nga liderë të ndryshëm, nga faktorë ndërkombëtar dhe nga biznesi e shoqëria civile. Komuna jon ka nevojë për Nazif Cungun.